Bulevardi në të cilin u ndodhem është bulevardi Vlorës-Skel dhe këto palma që shikoni pas krave të mi janë mbjellë në vitin 1987 atëherë kur Shqipëria luajti me Partizanin e Beogradit. Ndërkohë që mund të themi alarmi është dhënë disa kohë më parë dhe Bubureci kuq duket sikur po infiltron brenda këtyre palmave dhe po i shkatron ato. Gjilpëra e kuqe e palmave e njohur ndryshe si bubureci i kuq dhe në gjuhën shkencore rikonforur sferugjine, ka depurtuar në indet dhe në palcën e palmave Fenik që gjenden përgjat bulevardit në Vlorë dhe po përhapet me shpejtësi duke i kalbur dhe thar ato. Dëmtohet syti majs dhe kjo pjesë është pa jetë, se nuk pa jetë në saj. Edhe kjo do filloj gradualisht të thar. Alarmante ka cilësuar situatën edhe drejtori i gjilbërimit Dhori Pasho, teksa kujton se palmat e infektuara të një moshe 40 vjeçare do thot edhe kosto për këtë institucion, ku zëvendësimi një fidani është 300 euro, ndërsa palmat e mëdha kushtojnë deri në 3000 euro. Dy vjet që monitorohet, përfundimisht u doli në konkluzion që palma s'kishte më zhvillim, sepse këto inseti po u fut brenda ndërcilë turpit palmës është destinuar që të ekzekutohet ose të eliminohet palma. Vetëm pak ditë më parë ndërmarrja e gjelbërimit ka nisur në mënyrë të detyruar të pres palmat e sëmura në bulevardin Vlorë-Skel me shpresën për të shpëtuar të tjerat nga larvat e buburecit të kuq, që origjinën e kanë nga Egjipti.